Rreth 40 subjekte tregtare në zonën e Zvërnecit në Vlorë kanë qenë në fokus të aksionit të ndërmarrë nga tatimorët. Bëhet fjalë kryesisht për një si shërbimi, hotele, bar, restorante apo plazhe private, të cilët do të kontrollohen imtësisht nga tatimorët, për sa i përket shlyerjes së detyrimeve tatimore. Administratorja e njësisë qendër Margarita Koço ka konfirmuar se nuk do të ketë asnjë tolerim për subjektet që nuk kanë paguar detyrimet apo janë debitor ndaj bashkisë së Vlorës, sipas administratores. Subjekteve u është lëna fati i duhur për të shlyer të gjitha detyrimet që kanë pasur. Në kontrolli do të bëjmë gjitha subjekteve private të cilat operojnë në plazhin e Zvërnecit. Normalisht me kohë, ne kemi pothuajse afro një muaj që të paktën subjektet janë bërë të gjitha subjektet janë bërë njoftimet për të ardhur në zyrat e njësisë administrative qendër, që ata të nisin procedurat për të paguar të gjitha detyrimet që kanë sipas ligjit bashkisë Vlorë dhe zyrës së tatimeve. Po ka disa subjekte të cilat kanë neglishuar, ndoshta nga eksperiencat që kanë pasur ata vitet e mëparshme. Dhe sot, normalisht sezoni turistik ka kohë që ka filluar, ishte vendimi joni për bashkët, për të bërë pavarësisht se inspektorët tanë tatimor kanë qenë në teren, edhe ditë të tjera, për të bërë një kontroll të përgjithshëm. Zona e Zvërnecit është nga më të populluarat për sa i përket subjekteve të ndryshme turistike. Aksioni ka nisur në një korrik me një herë pas përfundimit të afatit që kishin të gjitha subjekte tregtare për shlyerjen e detyrimeve të tyre.